Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulohet e vërteta, ja përse kur plakeni bëhet me vështirë që të flini gjumë. Për shkak se lufta për të fjetur lidhet me zakonet me plakjen, mund të mendoni se të moshuari thjesht ka në nevoj për pak gjumë, por kjo është vetëm një mitë. Të moshuarit kanë nevojë për gjumë, po ai sa të rinë, edhe pse mund të jetë më e vështirë që të arrihet. Ju njohim me disa mënyra pse mund të jetë e vështirë që të flini, të qëndroni në gjumë gjatë gjithë natës. Një nga shkaqet është se keni probleme të caktuara shëndetësore. Shumë çrregullime shëndetësore duke përfshirë urthin, artritin, probleme me zemrën dhe sëmundje të mushkërive, mund të bëjnë më të vështirë gjumin gjatë natës. Gjithashtu çrregullimet e gjumit të tilla si apnet e gjumit, por edhe menopauza, mund të vështirësojnë në këto procese. Urinoni më shpesh gjatë natës. Kjo mund jetë për shkak të prostatës së zmadhuar, të cilat kanë shumë të ngjarë të përjetoni me kalimin e moshës, ose mund të jenë rezultati i ilaçeve. Për shembull, nëse merrni një diuretik për presionin e gjakut, mund t'ju duhet të urinoni më shpesh. Pavarësisht nga shkaku, vizitat e shpeshta në banjo natën mund t'ju prishin gjumin. Mund t'jetë për shkak të evolucionit. Shpesh të moshuarit bie në gjumë errët dhe pastaj zgjohen në 4 të mëngjesit dhe nuk mund të flenë më. Ka disa specialiste që studiojnë teorinë e evolucionit dhe thonë se kjo mënyrë të menduarit për të ruajtur specien njerëzore. Do më thoni njerëzit e rinë të shëndetshëm dhe të fortë qëndrojnë në zgjuar deri në vonë për të ruajtur. Ndaj edhe në agim, kur grabiqarët janë të lodhur, do t'ju dorëzohen rallëve të pleqve të fisit. Po bëni më pak gjumë të thellë. Të moshuarit bëjnë më pak gjumë të thellë çdo mbrëmje, por para se të ndryshojë edhe sasia e gjumit, por edhe cilësia e tij. Ekspertët ende nuk e dinë shkakun e vërtet përse përqindja e tyre e gjumit të thellë zvogëlohet me kalimin e moshës. Cikli juaj kardiak ka ndryshuar. Çdo gjë në trupin tuaj funksionon në një cikël 24 orësh, duke filluar që nga zakonet e të ngrënit deri te cikli i gjumës gjimit. Dhe me kalimin e moshës ndodh një zhvendosje natyrore cikardiane. Melatonina, hormoni që shkakton ndjesinë e përgjithshme, prodhohet dhe çlirohet her pas here në ciklin kardian në trup. Gjithashtu kur plakeni, trupi juaj ka më pak melatonin në përgjithësi. Për shembull, nëse keni parë të flini në orën 10, tani trupi juaj është gati për të rënë në gjumë më herët, kjo gjë ju bën të zgjoheni më herët. Por si mund të përmirësoni sasinë dhe cilësinë e gjumit? Duke u konsultuar me mjekun, përpiquni të gjeni orare të përshtatshme gjatë ditës për të marrë ilaçe që u shkaktojnë qetësinë gjumit gjatë natës. Mos konsumoni pije gjatë orareve të mbrëmjes për të shmangur urinimin gjatë natës. Gjithashtu evitoni konsumimin e pijeve energjike gjatë orareve të pasditëve. Përshtateni ambientin e fjetjes për një gjumë më të rehatshëm. Për shembull, largoni orën, zhurmat e të cilës mund t'ju shqetësojnë. Ndëroni jastëkun ose dyshekun. Nëse këto ju shkaktojnë pare ati dhe dhimbje, kryeni aktivitete fizike, qoftë edhe një ecje përpara gjumit. Kjo do ju ndihmojë të flini më shpejt dhe më gjatë. Shmangni oraret e fjeturës gjatë ditës, pasi kjo do të ndikojë në cilësinë dhe rehatinë e gjumit tuaj, duke ju shkaktuar probleme nga më të ndryshme. Gjumi është i mirë dhe shumë i rëndësishëm. Disa njerëz nuk e kanë fare problem të bien në gjumë, por derisa disa të tjerë e kanë shumë të vështirë të lidhen me gjumin. Gjumi është i rëndësishëm për faktin sepse e bën trupin që truri ynë të funksionojë më mirë, të jetë më produktiv dhe të kemi një performancë më të mirë në punë. Një gjumë i pareatshëm dhe i destabilizuar ndikon në trupin tonë, duke shkaktuar probleme të ndryshme. Ai ndikon emocione në të mësuarit, në kujtesën, në disponim, gjithashtu ndikon edhe në shumë funksione të tjera të trupit tonë. Në këtë video do të cekim disa teknika, mënyra dhe udhëzime si do ta keni gjumin më të shpejtë dhe më të rehatshëm. Një nga gjërat që duhet të bëni është të ulni temperaturën e dhomës dhe të bëni një dush të ngrohtë, në mënyrë që të përmirësoni cilësinë e gjumit tuaj dhe ta keni një gjumë më të rehatshëm. Nëse dhoma juaj ku flini ka temperaturë të lartë dhe tentoni të ulni temperaturën në mënyrë të natyrshme, nëse nuk mund të arrini këtë, bëni një dush shumë të nxehtë sapo të dilni nga dushi
Dhoma ku do të flini gjumë, të ndjej me njerë prezencën e ambienteve relaksuese për trupin tuaj. Kjo bën që metabolizmi ynë të punoj në mënyrë të natyrshme dhe t'i jap sinjale organizmit se është koha për të fjetur. Përdorni metodën e frymëmarrjes 4-7-8. Së pari, shtrihuni në shtratin tuaj, vendosni gjuhën poshtë dhëmbëve të poshtëm dhe filloni me marrje fryme duke numëruar mendërisht deri në 4. Pastaj mbajeni frymën po ashtu duke numëruar përsëri për 7 sekonda dhe pastaj prap duke numëruar dhe lironi frymën tuaj pas 8 sekondave, në mënyrë që të lironi gjithashtu edhe sistemin e frymëmarrjes, gjë e cila do të nxisë edhe përmirësimin e gjumit tuaj dhe do t'ju sjellë një gjumë më të rehatshëm dhe më të shëndetshëm. Duke realizuar këto teknika të thjeshta, do ta keni më të lehtë të përmirësoni cilësinë e gjumit tuaj dhe mbi të gjitha të kryeni një gjumë cilësor i cili është shumë i rëndësishëm për aktivitetet tona fizike, emocionale dhe mendore, pasi është roli kryesor për të rigjeneruar organizmin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Procesi gjumit mund t'jetë jashtëzakonisht i vështirë disa net, por ndryshe nga këshillat e zakonshme të specialistëve, tash ka një mënyrë alternative për të fjetur rahat dhe shpejt. Ushqimi. Sipas ekspertëve, ekzistojnë disa ushqime specifike, konsumimit të cilave mund t'ju ndihmojë të bini në gjumë më shpejt. Është e vërtet për sa kohë që ju zgjidhni të konsumoni produkte në mbrëmje që janë të pasur me melatonin. Melatonina është kimikati që na bën të flemë natën. Drita, qoftë nga dielli ose laptopi juaj, mund të reduktoj sasinë e saj në trup dhe të shkaktoj probleme me gjumin. Thënë kështu, marja e saj në format të jashtme si ilaç mund të ndihmoj dhe t'jeni të sigurt për një gjumë më të rehatshëm. Në vend të kësaj, provoni njërën nga këto metoda alternative për të mbushur trupin me melatonin. Ara, përveç se ka nivelet e larta të tripofanit, një aminoacid që ndihmon në prodhimin e melatoninës, ara gjithashtu ka një hormonike të melatoninës në nivelet e larta. Qershit janë provuar të prodhojnë një rritje të melatoninës që mund t'jetë dobishme në procesin e gjumit. Një studim i vitit 2017 zbuloi se ata që pinin një filxhan me lëng qershie 2 herë në ditë për 2 javë e rrisnin kohën e gjumit me 84 minuta në krahasim me ata që konsumonin grupin e placebos. Kiwi. Fruti i veçantë mund t'ju ndihmojë seriozisht të bini në gjumë më të shpejtë. Në një studim të vogël të njerëzit që ëngrën 2 kiwi një orë përpara se të shkonin të flinin për 4 javë, ulin sasinë e kohës që ju duhet të binin në gjumë me 35%. Veç tyre, ekzistojnë edhe ushqime të tjera relativisht të pasur me melatonin, por që sidoqoftë ndihmojnë në një gjumë cilësor dhe të rehatshëm. Produktet e qumshtit si djathi, kosi dhe qumshti pa yndyrë, mishi pulës dhe i gjelit, produktet e detit si salmoni, karkaleca, toni, sardele të zjera ose të gatuara pa yndyrë, frutat e thata si lajthit, farat e lirit, susami, kikirikët, bajamet, farat e lule djedit dhe të kungullit, fasulet dhe qiqrat, mollët, bananet, pjeshkët, shegët, rrushi dhe avokado, spinaqi, brokoli, asparagu, qepa, kastraveci, domatet, ullind dhe salatat, orizi, tërshëra, kuinoa, bulguri dhe misri. Të gjitha këto ushqime do të përmirësojnë cilësinë e gjumit tuaj dhe do ju ndihmojnë që të bëni një gjumë më të rehatshëm. Gjithashtu, pas një dite të lodhshme, një rutinë ju ndihmon të qetësoni trurin. Lani fytyrën, vendosni një maskë bukurie dhe bëni një dush. Kjo mënyrë do të ndihmojë në relaksimin e trupit tuaj dhe mbi të gjitha, do ju bëjë që të keni një gjumë cilësor. Vishni rroba të rehatshme dhe çorape. Është e rëndësishme çdo detaj, nga më i miri që uri në rrobat deri te materiali i çorçafëve. Zgjidhni materiale të freskëta dhe mbani veshur edhe veshje të lirshme. Nëse keni ftohtë të mbani veshur çorape, shtresat ekstreme ndihmojnë në qarkullimin e gjakut dhe përmirësojnë gjithashtu edhe cilësinë e gjumit. Zgjidhni ngjyrat që ju pëlqejnë. Studimet tregojnë se ngjyrat qetësuese të dhomës suaj të gjumit mund t'ju ndihmojnë të relaksoheni. Dekorojeni dhomën tuaj natyrale me ngjyra të mbyllura si bluja e lehtë dhe lelaja e lehtë. Jepini detyra trurit. Kjo nuk do të thotë se të rishikoni listën e gjërave për t'u bërë. Mendoni për gjëra krijuese për të sjellë edhe cilësinë e gjumit.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.